Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari, mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Konfirmohen 23 persona me koronavirus në Shqipëri. Harta zgjerohet me 2 të prekur në Elbasan, ndërsa shumë të ardhur nga Italia thyen rregullat e karantinimit dhe policia ka nisur gjurmimin e tyre. Paralajmërohet gjob deri në 5.000 euro. Qeveria ndërkohë merr masa drastike, është pezulluar transporti publik dhe privat në disa qytete, duke nisur që nga nesër në mëngjes deri të dielën në darkë, mbyllen lokale, disko dhe bare. Qytetarët i drejtojnë farmacive jo vetëm për blerjen e maskave apo dezinfektantëve, por edhe për furnizime me ilaçe të tjera. Farmacistët deklarojnë se ka një kërkesë të shtuar edhe për vitaminat. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë Ditarit do të ndiqni. Izolimi nuk arrin të ulë numrin e rasteve të reja me koronavirus në Itali. Mbi 15.000 persona rezultojnë të infektuar, ndërsa bilanci i viktimave ka shkuar mbi 1.000. Kryeministri Giuseppe Conte njoftojnë mbylljen e dyqaneve, bareve dhe restoranteve deri në 25 mars dhe do të mundsohen vetëm shërbimet jetësore. Presidenti Amerikan ndaloi udhëtimet nga Evropa në një vendim të paprecedent për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Donald Trump kritikoi Bashkimin Evropian se kishte dështuar në zbatimin e masave të përshtatshme. Situata e emergjencës në vend ka bërë që edhe futbollit ndërpres aktivitetet. Federata vendosi që asnjë ndeshje të mos luhet deri në një njoftim të dytë. Rritet në 23 numrit prekurve me Covid-19 nga të dhënat e Task Force-s. Njoftohet se harta e të prekurve është zgjeruar, ndërsa apelohet për respektimin e masave shtrënguese. 8 raste të reja me koronavirus në vend. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 145 raste për Covid-19 dhe në total janë gjithsej 298 raste të testuara. Deri në këto momente, 23 raste kanë rezultuar pozitiv për Covid-19. Virusi ka kapërcyer kufit e Tiranës dhe Durrësit, por sipas numrit të shëndetësisë, gjendja e prekurve është e stabilizuar. Në Tiranë kemi 16 raste. Në Durrës kemi 3 raste, njëra prej të cilave ndroi jetë. Në Lushnjë 1 rast. Në Elbasan 2 raste, në Rrogozhin 1 rast. Të gjitha këto raste kanë pasur histori udhëtimi me Italinë. Gjendja e tyre shëndetësore deri në këto momente është e stabilizuar, ndërsa 18 raste të tjera që kanë rezultuar pozitiv janë pa shenja klinike, të vetë izoluar në shtëpi pa probleme të veçanta. Mirë, do të ndikim një komunikim të kryeministrit në rrjetet sociale. Zoti Rama është duke folur mbi shpjegimet e 3 ditëve të ardhshme ku janë marrë masa të rrepta, pezullimi dhe ndalimi të qarkullimit social, për shërbime mbështetëse në strukturat e kujdesit shëndetësor publik dhe jo publik, për personelin e farmacive publike dhe jo publike, për personelin që ofron shërbimet e furnizimit me ushqime, me medikamente, me shërbime cateringu, shërbime postare, zjarfikës, shërbim funeral, pastaj natyrisht edhe për të gjithë personelin që është i lidhur me sistemet e furnizimit me energji apo të ujësjellës kanalizimeve, plus personeli i policive private të ruajtjes së objekteve, gjithashtu personeli i shërbimeve të internetit, i shërbimeve aeroportuale dhe natyrisht personeli i linjave ajrore, për të cilat, pra për të gjitha këto struktura, kur bëhet fjalë qoftë për strukturat shtetërore apo për strukturat e kompanive private, ka një metodë shumë të thjeshtë, një mënyrë shumë të thjeshtë. Në adresën policia rrugore, asp.gov.al, pra policia rrugore,
asp.gov.al, administratori i kompanisë përkatëse duhet të dërgojë listën e të gjithë pjesëtarëve të personelit të nevojshëm për të qenë në lëvizje, emër mbi emër, numrin e telefonit të personit përkatës dhe të lërë hapësirën për vendosjen e numrit të targës nga vetë personi. Nuk është e nevojshme që në këtë kohë të shkurtër tu kërkohet tani të gjithë strukturave, kompanive që të mbledhin targat, por personi vetë merr një kopje të këtij emaili, i cili i dërgohet edhe policisë shtetit. Kopjen personit duhet ta ketë të printuar në faqen ku ai vetë figuron, apo ajo vetë figuron si person i kërkuar nga kompania apo nga institucioni për të lëvizur lirisht, dhe me dokumentin e identifikimit dhe me një kopje të thjeshtë në letër, në rast se ndalohet nga postbloku përkatës, e ka plotësisht të lehtë të kalojë. Është një mënyrë fare thjeshtë për këtë shpejtësi që na duhet në këtë moment, dhe do të shohim nesër funksionimin, por besoj që nuk ka arsye për të dyshuar se është gjëja e duhur dhe e mundur për t'ja bërë të lehtë jetën edhe kompanive, edhe institucioneve, edhe njerëzve, dhe për të mos krijuar një sistem të komplikuar regjistrimi dhe verifikimi. Po kështu është e rëndësishme të theksoj, do të ndiqet e njëjta mënyrë dhe për të gjitha shërbimet e medias. Pra, të gjitha kompanitë mediatike që ofrojnë shërbime audiovizuale duhet t'i drejtojnë në adresën Policia Rrugore asp.gov.al kërkesën me të gjithë emrat me të njëjtin sistem. Ky template shumë i thjeshtë do të jetë edhe i publikuar dhe uroj dhe jam i bindur që edhe mediat do të na ndihmojnë që ta publikojmë duke ja u lehtësuar dhe kështu më shumë punën të gjithë atyre që mbase nuk po ndjekin tani këtë komunikim apo që mbase ka nevojë për sqarime të mëtejshme. Nga ana tjetër, edhe qarkullimi i automjeteve të personave me smundje kronike që kanë të planifikuara terapi mjekimi në spitale, natyrisht me dokumentin e nevojshëm për trajtimin e tyre është i hapur, natyrisht, siç është i hapur edhe transporti, qarkullimi për persona që bëjnë kujdes social për të moshuar dhe që janë në një marrëdhënie private me familje të ndryshme, se një pas disa kërkesa në të ditim, por është e rëndësishme që të kenë një vërtetim shumë të thjeshtë nga mjeku. Më tutje për sa i përket vajtjeardhjeve në aeroportin e Rinasit. Drejtuesit e automjeteve duhet të kenë në dispozicion bileta dhe fluturimit të personave, pra fotokopjet, qoftë fotokopje në letër, qoftë fotokopje në telefon, të atyre që presin apo të atyre që largohen. Marrja në automjetin e punës nga këta persona që kanë liri lëvizje, të personave të tjerë të familjes, apo të personave të tjerë që s'kan lidhje fare me detyrën shtetërore apo me detyrën për të mbuluar një shërbim nga ato që renditën më lart, është rreptësisht ndaluar dhe do të sanksionohet. Kështu që ju lutem të gjithë drejtuesve të institucioneve, ju lutem të gjithë punonjësve të institucioneve, por ju lutem edhe të gjithë administratorëve të kompanive që ta përcjellin edhe këtë mesazh, sepse është shumë e rëndësishme
përsërit kuptohet se nuk është fjala këtu për të penguar për qef njerëzit që të lëvizin. Këtu është fjala për të mbrojtur këdo me të gjitha forcat. Dhe për këtë arsye, shmangja e marrjes në makinë të njerëzve të tjerë është pjesë e këtij sistemi mbrojtje, që sado qesharak të mund të duket në një ditë normale, në një kohë normale, aq serioz dhe i rëndësishëm është. Më tutje lidhur me pyetje që janë bërë dhe me sqarime që janë të nevojshme. Është bërë një pyetje përsëritur lidhur me fasonët dhe me call centerat. Atëherë, po ju shpjegoj edhe një herë. Nesër, edhe fasonët, edhe call centerat do ta kenë të ndaluar të qarkullojnë punojësit e tyre. Pra, faktikisht, nesër duhet të jenë të mbyllur. Njëkohësisht, nga fillimi i javës ardhshme, do të fillojnë inspektimet për garantimin e standardeve të sigurisë. Dhe nëse këto standarde sigurie, të cilat janë disa standarde të thjeshta, nuk do të garantohen, atëherë do të marrim masa drastike, të cilat do të bien drejt për drejt në shpatullat e pronarëve të këtyre sipërmarrjeve. Duhet ta harrojnë që mund vinë dhe të kërkojnë nga shteti para për shkak të mbylljes. Sepse kjo nuk është një mbyllje që vjen si rezultat i një kërkese të shtetit në një kohë të zakonshme, por është një mbyllje që mund vi si rezultat i mos zbatimit nga ana e tyre të rregullave të këtij momenti dhe i mos vënies në jetë të këshillave për të përballuar së bashku të situatë. Është papërgjegjshmëri që nuk mund të shpërblehet në asnjë formë, por përkundrazi do të ndëshkohet. Tani, duhet të jemi shumë të qartë, në asnjë vend, as në Itali, edhe sot që flasim, nuk është ndaluar aktiviteti prodhues në asnjë vend. Dhe ja çfarë thot fjalë për fjalë edhe qarkorja më e fundit e qeverisë italiane lidhur me aktivitetin prodhues, pra lidhur me fabrikat, lidhur me kompanit që ushtrojnë aktivitetin e tyre në mjedise prodhimi. Të garantohet përdorimi maksimal i punës bërë nga shtëpia ose në distancë, që do thotë për atë pjesë punës që mund kryhet me internet, apo për atë pjesë punës që edhe fasonët mund ta Ishte ky komunikimi i kreut qeverisë Edi Rama, i cili po bën të ditur disa sqarime në lidhje me shtrëngimet dhe masat e marra në lidhje me qarkullimin gjatë 3 ditëve të ardhshme, duke nisur që prej orës 6 mëngjesit të ditës së nesërme deri në mesnatën e ditës së diel është ndaluar për pjesën më të madhe të kategorive, sidomos për qytetarët e thjesht, qarkullimi i automjeteve nuk do të ketë kështu as transport urban, po ndërkohë për strukturat shtetërore dhe private, siç bëri ditur dhe kreu i qeverisë, ka një procedurë e cila u lejon, jep një hapësirë pra këtyre strukturave për të lëvizur nëpërmjet një liste personeli që do të lëviz për të mundur aktivitetin, vijimin e aktivitetit të këtyre kompanive apo strukturave tek policia rrugore @asp.gov.al, pra është një adresë që i takon policisë rrugore,
Këto struktura, pra, sido që t'jenë shtetërore apo private, duhet dërgojnë listën e personelit shoqëruar me targat automjeteve që kanë si të nevojshme për të lëvizur dhe vetë punojnësi nëpërmjet një kopje të vërtetimit dhe bashkëngjitur me mjetin personal të identifikimit mund të qarkulloj pra në rrugët e qyteteve, në 8 qytetet ku është vënë ndalesa e qarkullimit, në rast se do të ndalohet. Lëvizjet drejt aeroportit, siç ta kreu i qeverisë, kanë të detyrueshme që të paktën drejtuesi i automjetit të ketë një fotokopje të printuar të një bilete udhëtimi në flet apo në kopje elektronike dhe këshillueshme është që të mos kenë pasagjer shtesë në automjetin e tyre. Një tjetër çështje e rëndësishme është ajo e fasoneve dhe call centerave, siç thot kreu i qeverisë, e kanë të ndaluar, siç tha zoti Rama, që të qarkullojnë punonjësit e tyre. Nesër do të jenë të mbyllura dhe të hënën do të nisë një inspektim i ambienteve të punës së këtyre dy kategorive, pra industrisë fasone dhe call centerave, do të nisë një inspektim gjatë ditës së hënë për kushtet e punës dhe direktivat sa i takon aspektit të higjienës që janë dhënë nga autoritetet publike. Për ta, tha zoti Rama, nuk do të ketë fonde shtesë apo kompensimi nëse do të kapen në shkele, pasi është një situatë që kërkon masa të rrepta për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Vjojmë ndërkohë me të tjera zhvillime dhe informacione. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj sqaroi se kryerja e analizave nuk do të bëhet për çdo rast që telefonon në urgjencën kombëtare nëse nuk ka shenja të qarta klinike, dhe kjo praktikë, thot ai, është ndjekur edhe në vende të tjera. Kujdesi primar, sipas tij, në këtë fazë është eliminimi i lëvizjeve nga vetë qytetarët, duke mbrojtur veten dhe të tjerët. Në numrin 127 pranë qendrës kombëtare të urgjencës mjekësore, deri në mesditën e sotme janë 774 persona të cilët kanë telefonuar pasi janë të shqetësuar se mund të jenë të infektuar nga koronavirusi. Apeli që vjen nga kjo qendër është që qytetarët, edhe pse u del linja e zënë, të qëndrojnë në pritje, pasi në këtë mënyrë do të mund të marrin përgjigje me përparësi. Le të rinë në pritje se ju vinë shumë shpejt radha. Dhe kjo thjeshton jo vetëm punën dhe marrin një përgjigje, por duke mos e kryer telefonat disa herë, nuk do të sistemi do të ngelet i lirë dhe do të kemë përgjigje. Edhe me shtimin e numrit personelit do të jetë akoma më thjesht nga mbasditja e sotme edhe në ditën e vazhdim. Brataj sqaroi se ekipi i shtuar i urgjencës mjekësore ndjek një protokoll të qartë dhe se prej aty merret vendimi se cili nga qytetarët që ka telefonuar duhet të shkojë pranë ambienteve spitalore për mjekim. I japin të gjitha sqarimet e mundshme, si të veprojnë në rastin kur janë të infektuar, kur nuk janë të infektuar dhe kur kanë shenja dhe simptoma dhe deri kur ata mund të qëndrojnë në shtëpi. Dhe në rastin tjetër, kur këto simptoma përkeqësohen, ne dërgojmë ekipet mjekësore me autoambulancë, me pajisjet e dhura, që e çojnë atë drejt spitalit infektiv. Pra, çdo gjë përcaktohet nga këtu. Në të njëjtën linjë me masat e ndërmarra nga qeveria, Brataj i ka bërë edhe një herë thirrje qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi. Njerëzit duhet të kufizojnë sa më shumë lëvizjet nga banesa, të dalin vetëm tek persona për nevojat emergjente dhe të kufizojnë lëvizjet ndërqytetare. Të gjitha këto janë masa për mos përhapjen e virusit dhe kjo ka një kohë 2 javore. Mbas 2 javësh virusi shkatërrohet, nuk transmetohet më. Moshat pensionistët që janë më të ekspozuar nuk duhet të mblidhen të luajnë dominot e parku para shtëpisë ose terroristja. Duhet të marrin vesh janë ata mbrojtësit e parë të vetes së tyre dhe të komunitetit dhe të shoqërisë. Çdo ditë janë me mijëra persona të cilët telefonojnë pranë 127-s. Pjesa dërmuese e tyre i drejtohen qendrës për shkak të COVID-19, por edhe për raste të tjera emergjente. Ndërkohë qytetarët janë dyndur drejt farmacive, jo vetëm për blerjen e maskave apo dezinfektantëve, por edhe për furnizime me ilaçe të tjera. Farmacistët deklarojnë se ka një kërkesë të shtuar edhe për vitaminat, të cilat sipas tyre mund të jepen edhe pa recetë nga mjeku. Nga produktet më të kërkuara si masa parandaluese të virusit, farmacistët shprehen se kërkesë të shtuar ka pasur edhe për furnizim me ilaçe mbajtëse mjekësore. Janë dyndur në për farmaci duke blerë dezinfektant, maska, vitamina C, që është një antiviral shumë i mirë dhe është goxha, domethënë gjë e mirë që ta pinë
Vitaminën D3 po ashtu që po e konsumon pothuajse çdo shqiptar për momentin që jemi dhe po medikamentet mjekësore, do të thënë medikamentet mbajtëse që i kanë, po i dyfishojnë sasin, po i blejnë për disa muaj. Përveç maskave dhe disinfektantëve, ka një shitje dhe interesim shumë të madh edhe për alkoolin, për të disinfektuar dhe ambientet. Kërkesë e lartë nga qytetarët ka pasur edhe për vitamina, shitja e të cilave sipas farmacistëve bëhet pa pasur nevojë për një recetë mjeku. Vitaminat sugjerojnë në të gjithë botën, merren pa recetë, nuk është se vetëm personat që janë diabetik të kenë kujdes me përdorimin e tyre sepse kanë sheqer të shtuar. Ka brende të shumta, kështu që nëse mbaron një brend, ka një brend tjetër, ka pafund brende të vitaminave për secilin pacient që vjen, çdo lloj këshille të mundshme, edhe për dietën ushqimore të pasur, për frutat dhe perimet që duhet të konsumojnë, për mënyrën e higjienës që duhet të mbajnë. Një rritje e kërkesave për njerëzit është edhe vitamina C, që përdoret për të rritur imunitetin, dhe vitamina D, që shërben për të ulur riskun e kapjes të virusit dhe qelizat bronkiale. Sa i takon maskave mbrojtëse, farmacistët deklarojnë se po hasin probleme me furnizimin e tyre, ndërsa shtojnë se depot farmaceutike po i shesin ato me çmim të dyfishuar. Nga mëngjesi së premtes deri mes natën e së dielës, asnjë automjet privat dhe udhëtarësh nuk do të lejohet të qarkullojë në Tiranë, Durrës dhe disa qytete të mëdha të vendit. Kreu i Policisë Shtetit sqaroi kategoritë që nuk do të preken dhe mënyrën si mund të shkohet në aeroportin e Rinasit. Ndërkohë, postbllogjet e policisë dhe ushtrisë kanë identifikuar më shumë se 200 shkelës të vetë karantinës. Duke filluar nga ora 6:00 e mëngjesit të së premtes dhe deri mes natën e së dielës, asnjë qytetar i Tiranës dhe i Durrësit nuk do mund të përdorë automjetin e tij privat. Me urdhër të qeverisë, lëvizja e automjeteve është bllokuar, automjeteve private dhe atyre ndërurbane, nga kryeqyteti dhe Durrësi në drejtim të qyteteve të tjerë të vendit dhe po ashtu lëvizja e anasjellët. Bllokimi i qarkullimit të mjeteve do të prek edhe një sër qytetesh të tjera në vend. Nuk do të lejohet as edhe një lloj mjeti të qarkullojë në qytetin e Tiranës, në qytetin e Durrësit, në qytetin e Shkodrës, në qytetin e Lezhës, në qytetin e Elbasanit, Lushnjës, Fierit dhe Vlorës. Përjashtim nga rregulli, do të bëjnë vetëm disa kategori. Lejohen të qarkullojnë vetëm ambulancat, mjetet të cilët transportojnë mallra për konsum të qytetarëve, mjetet të cilat që shërbejnë për transportin e medikamenteve, dhe të gjitha mjetet e mediave të cilat janë të loguara. Qytetarët që do të përdorin aeroportin e Rinasit duhet të raportojnë në sallën operative të policisë në numrin 112, orarin e fluturimit, linjën, biletën, emrin e personit që do të fluturojë si edhe kohën e lëvizjes. Policia dhe ushtria vijoi kontrollet për personat që nuk janë vetë izoluar, ndonse kanë udhëtuar nga vende të prekura drejt Shqipërisë gjatë 2 javëve të fundit. Në më pak se 24 orë kontrolle, posobllogjet identifikuan mbi 200 persona të tillë. Për të shmangur abuzuesit, policia i ka hedhur emrat e tyre në një sistem elektronik të përbashkët që verifikohet në çdo posobllog përmes një tableti. Në rast se ky person, i cili është konstatuar nga pikat e kontrollit, do të shikohet ose do të konstatohet një nga pikat e kontrollit, atëherë ndaj tij do të aplikohet masa e gjobës prej 5.000 eurosh. Nga ana tjetër, urdhri për mbylljen e lokaleve arriti që vërtet i mbyll ato. Disa kishin lënë pusulla për klientët kafedashës. Por shqiptarët thonë se vesi del me shpirtin. Edhe pse të mbyllur dhe pa shërbim, tavolinat e disa lokaleve nuk mbetën fare bosh. Mëngjesi së endes ishte i fundit kur transporti publik ishte ende aktiv. Shumë qytetarë ende nuk janë informuar për këtë ndalesë, ndërsa shumë të tjerë përdoren makinat personale duke krijuar edhe trafik. Këtu janë lëvizjet e fundit e autobusëve në kryeqytet. Disa prej linjave urbane vijuan punësin normalisht mëngjesin e së enjtes me motivacionin se nuk kishin marrë ende shkresën e bashkisë ku udhëzoi pezullimi i transportit urban dhe rreth qytetas. Pas statusit të kryeministrit se duke nisur nga mesdita ndaloi qarkullimi, u vënë në zbatim kjo vendimarrje e kryebashkiakut Veliaj. Ky i fundit nga ana tjetër argumentoi kështu qarkullimin ende të urbanëve.
Nuk ka devijim nga urdhri për autobusët, por kur shqeturni 3 mbrëm do të duhet ta rikthejmë në shtëpi më shok sot në mëngjes tek fëmijët, për sa kohë s'kish dieni mbrëm. Në stacionet e autobusëve u vendosën policë bashkiak për të shmangur marrjen e pasagjerëve, duke ndaluar dhe transportet të organizuara të punëtorëve të kompanive private. Në për stacione vionin ende të qëndronin qytetarë, të painformuar dhe të pakënaqur me këtë mas antivirus. Kjo rrugë, unë tani erdha deri ke terminali, në autobusin e Krabës. Zbrita aty erdha në kom deri këtu. Mëse do ikëm as dita una. Tani as mas dita as lart, ne jemi me dializë na premton edhe ajo dializa pa e bërë jo. Po ishin me lëndim ekonomike, ma kërcet mua ta paguaj taksin. Por asgjë nuk e frenoi lëvizjen e kryeqytetasve, edhe pse me kafenet mbyllur, trafiku në Tiranë ishte i rënduar, pasi në mungesë të urbanëve të gjithë kishin nxituar të merrnin makinat personale. Në sajt masave drastike kundër përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, edhe zyra e Organizatës Kombeve të Bashkuara në Tiranë është mbyllur, duke i mundësuar aksesin e punës nga shtëpia 150 punonjësve të saj. Lajmin e konfirmoi për A2 koordinatori i përhershëm i zyrës OKB-s në Shqipëri, Brian Williams. Unë ndodhem në shtëpinë time, nuk jam izoluar, por ky është një hap që e kemi ndërmarrë si zyrë për të mbështetur qeverinë shqiptare dhe masat e njoftuara prej saj. Në lidhje me parandalimin e përhapjes së koronavirusit, ne jemi një personel prej 150 shqiptarësh dhe shtetas të huaj që punojnë në Tiranë dhe me bindje ndaj thirrjes së autoriteteve shqiptare duam të japim dhe një shembull të mirë për mbar shqiptarët si masë parandaluese, po e përdorim këtë moment për të lexuar dhe libra të bukur gjithashtu. Në faqen tonë online kemi shpërndarë një njoftim ditën e sotme, ku theksojmë se të vepruarit shpejt për të ndryshuar mënyrën e sjelljes të gjithë qytetarëve për të zëvogluar kontaktin dhe transmetimin e virusit, ka rezultuar një veprim i efektshëm në vende të tjera për të ngadalësuar transmetimin dhe ulur kurbën e epidemisë. Kjo mas ka efekte pozitive për të shmangur mbi ngarkesën e sistemit shëndetësor. OKB përsërit thirrjen e saj për të gjithë qytetarët në Shqipëri që të ndjekin udhëzimet e autoriteteve, veçanërisht për të qëndruar në shtëpi dhe thirrjen e numrit të emergjencës mjekësore 127 në rast të ndonjë simptome apo edhe ndonjë dyshimi të simptomave dhe nxit autoritetet që të kryejnë testime në masën më të gjerë që është e mundshme në mënyrë që të identifikohet më mirë shpërndarja e virusit për të mundësuar një reagim të zgjuar. Mr. Williams, thank you for being with us during this transmission. Mirë, do të mbetemi sigurisht në temën koronavirus, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me historianin Jetnor Cana, i cili është në komunikim të drejtë për drejtë me ne. Mirëmbrëma, faleminderit që gjetët kohën. Përshëndetje, mirëmbrëma Erlin. Ju së fundmi keni renditur disa nga periudat në cilat njerëzimi është përballur me pandemi të ndryshme. A mund të na thoni cilat nga ato ka rezultuar më fatale dhe çfarë ka ndryshuar në gjykimin tuaj, duke qenë se edhe jeni marrë praktikisht me to, ka ndryshuar menaxhimi, mjekimi? Në radhë të parë doja të hapja një parantezë përpara se t'i rendis dhe janë të paktën 6 raste në historinë botërore, në historinë e njerëzimit. Para se paranteza do ishte se mikroorganizmat, bakterë dhe viruset në përgjithësi janë shumë më të lashta dhe lindin, siç dim lindin, sipas shkencës, lindin që kur lind jeta në tokë. Por nëse do i rendisim këto 6 etapa, këto më të rëndësishme dhe më vdekjeprueset, do nisja që në periudhën, sipas historiografisë, është Murtaja e Athinës, ku gjatë luftës së Peloponezit, siç na njofton Tuciditi, tifoja vrau të paktën 1/4 e popullsisë në 4 vite. Pra prej 430 deri në vitin 426 para Krishtit, ndodhe kjo epidemie e madhe, domethënë kur ishte lufta e Peloponezit. Domethënë ishin shifra të rëndësishme për kohën, 1/4 e popullsisë. Rasti i dytë është Murtaja Antonina, mbas Krisht, domethënë në shekullin e dytë mbas Krishtit, gjatë perandorisë romake, dhe ishte një pandemi që fillimisht nis si një pandemi e vogël, por përhapet dhe mendohet, sipas historianëve, vdiqën diku rreth 5 milion njerëz.
duke marrë janë shifra të rëndësishme, pasi duke marrë parasysh që vetëm Roma ishte 1 milion, 5 milion njerëz vetëm po flasim për Italinë, ishin shifra të rëndësishme. Më mbas kemi murtaja kjo që njihet si murtaja Justinianit në shekullin e 6 mbas Krishtit. Dhe kjo është e rëndësishme pasi murtaja, domethënë, është ajo që njihet si murtaja bubonike, e cila i ka gjenezat, fillesat i ka në Etiopi dhe Egjipt. Më mbas arrin në Turqi, në Evropë, më tej në Evropë, siç dim Turqia, domethënë Turqia evropiane, domethënë hyn në Evropë. Dhe sipas kronistëve 10.000 njerëz vdeshin në një ditë në Konstantinopol. Pra kemi në shekullin 6 është shumë e rëndësishme kjo, kemi një shpërthim të dytë në Evropën veriore, në Francë pikërisht, dhe arritën në 25 milion të vdekur. Pra, ishte një pandemi e rëndësishme, me cifra të rëndësishme. Rasti 4 është ajo që njihet si vdekje e zezë. Dhe këtu jemi në shekullin 14, në mesjet, midis viteve 1331 1353. Ajo shkaktoi, domethënë vlerësohet, shkaktoi rreth 75 milion të vdekur. Niset, domethënë, gjenezat i kanë Azi, në Evropë perëndimore në vitin 1348. Vdekja e zezë, domethënë siç njihet, fillimin e parë si cikël zgjat me shekuj. Pra, këtu duhet, kjo është sipas mendimit tim ajo më e rëndësishme, pasi zgjat me shekuj. Pra, shkakton për 2, 3 apo 4 vjet, domethënë vazhdon për 2, 3, 4 vjet, zhduket se rishfaqet. Pasi kemi, për shembull, Manzonit e Promesit Spozi, në shekullin 17, rishfaqet në shekullin 17. Dhe vetëm në Itali dhe Zvicër kakton gati 1 milion të vdekur. Vdekja e zezë. Zotit Canaj, mund të na thoni në cilën prej këtyre pandemive ose periudhave që ju keni listuar dhe që po rrëfeni, në cilat prej to ka qenë më e afektuar, më e prekur Shqipëria? Mendimi im është se, domethënë, mendimi im është vdekja e zezë, pra që nis nga shekulli 14 deri në shekullin që vazhdon deri në shekullin 18. Domethënë, këto i kemi domethënë si rezultate domethënë në aspektin historik cilësohen, për shembull, tani unë vi nga zona e Mallakastrës, në Mallakastrë, domethënë pikërisht nga fshati Klos, aty kemi gojdhanat. Dhe domethënë janë të dokumentuar që në shekullin e 17, për shembull, në Klos, quhet Klosi. Dhe Klosi ka qenë një qendër në mesjet, domethënë vazhdon të jeta, domethënë ka qenë një qendër e rëndësishme. Dhe domethënë shekulli 17 të paktën në flas personalisht. Dhe kjo për mendimin tim për Shqipërinë ka qenë domethënë nga shekulli 14 deri në shekullin 18. Por kjo nuk është se vazhdoi, domethënë mos keq kuptojmë këtu, nuk është se është një sëmundje e cila vazhdon, po ka pasur periudha, për shembull, vazhdon për 3, 4 apo 10 vjet, zhduket dhe rishfaqet. Dhe murtaja e zezë, domethënë kjo ka qenë më e rëndësishme në territorin shqiptar. E kuptoj. Ju jeni në Itali aktualisht, apo jo? Si po përjetohet aktualisht e gjithë situata? Tani, në Itali situata, të themi, nuk është kaq entuziasme, nuk mund ta problemi, domethënë, në Itali është se ato në vatrat kryesore, të cilat ishin në veri, janë duke u shfaqur, domethënë duke përhapur edhe në territorin këtu në Emilia-Romagna, domethënë ku jam në gjendje mund. Dhe janë vatra të rëndësishme, domethënë sipas
domethënë lajmet të fundit, ka arritur në Emilia Romagna, ka arritur gati në 1000 vet të prekur. Domethënë situata është serioze të themi. Ju po qëndroni në shtëpi, jeni izoluar besoj apo jo? Për momentin jo. Domethënë jetojmë ditën, unë vazhdojmë punën, po jetojmë në mëngjes na nisin email, domethënë nëse si duhet të veprojmë gjatë jetës së përditshme. Për momentin jo. Por domethënë nuk ka arritur akoma ende nuk ka arritur kulmi i cili parashikohet për 1 apo 2 javë, domethënë kulmi i vërtet. E qartë. Unë ju falenderoj për kohën që gjetët edhe informacionet që përcollët në këtë minutash. Faleminderit juve. Banka e Shqipërisë ka vendosur të shtyjë me 3 muaj pagesën e kësteve të kredive. Vendimi është marrë mbledhjen e sotme të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës Qendrore, ku diskutua kjo masë si një formë lehtësuese për situatën e krijuar nga koronavirusi. Përfitues të kësaj mase do të jenë si bizneset, ashtu edhe individët. Pezullimi me 3 muaj pagesës kësteve të kredive do të jetë një opsion për ta, dhe kjo do të thotë se qytetarët dhe bizneset që duan të paguajnë mund ta bëjnë atë, ndërsa të tjerët përfitojnë nga afati 3 mujor i shtyrjes. Kjo masë marrë në konsensus me sistemin bankar, ishte edhe një kërkesë e komunitetit biznesit, i cili po përballet me vështirësi nga situata e krijuar nga koronavirusi. Ndërkohë biznesi ka zhvilluar një takim e dyert të mbyllura me ministren e financave Anila Denaj. A 2 CNN ka mësuar se sipërmarrja ka dorëzuar zyrtarisht kryefinancieres një listë me 6 kërkesa, ku përfshihen që nga shtyrja në kohë e pagesës së taksave dhe procedurave e deri tek skemat kompensuese për punonjësit. Ministria e Financave dhe Biznesi kanë zhvilluar një mbledhje me dyert të mbyllura lidhur me situatën e krijuar nga koronavirusi dhe vendimit për mbylljen e një pjese të subjekteve. A 2 CNN mëson nga burime brenda mbledhjes se biznesi ka dorëzuar ministres së financave Anila Denaj një listë kërkesash të cilat konsistojnë në mosbllokim të industrisë prodhuese agro-ushqimore. Në varësi të dinamikës së ngjarjeve, kanë kërkuar shtyre të procedurave me shtetin për të paktën një periudhë 1 mujore, lidhur me tenderat, dokumentat, kontratat dhe mos aplikimin e penaliteteve. Në listën e kërkesave të tyre, bizneset kanë përfshirë edhe shtyre të pagesës së taksave ndaj pushtetit qendror dhe vendor për 1 muaj, si dhe kësteve të kredive për një periudhë 3 deri në 6 muaj. Ndërkaq, gjatë periudhës së emergjencës me koronavirusin, kanë kërkuar edhe ndërprerjen e inspektimeve, si dhe mbulimin e një pjese të pagesave për pagat e punonjësve që do të dërgohen në shtëpi pas mbylljes së aktivitetit. Kërkesat janë dorëzuar zyrtarisht ministres së financave Anila Denaj. A 2 CNN mëson se ky digaster po punon për një paketë mbështetëse për biznesin, e cila pritet të diskutohet në mbledhjet e ardhshme të qeverisë. Jemi në temën koronavirus dhe në minutazhet e edicioneve tona informative, siç e keni vënë, ne u kemi dhënë një pjesë të rëndësishme të konsiderueshme ekspertëve që e shohin në këndet të tjera dhe në këndet të ndryshme situatën. Kam komunikim të drejtë për drejtë zonjën Ariana Reli, psikiatre e njohur, për të mësuar më shumë në aspektin psikologjik të gjithë situatës. Zonjë, ju përshëndes, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit ju për ftesën. Si po shihni gjithë situatën, reagimin e popullatës, le të themi? Reagimi i popullatës është brenda limitit të normave, të themi, sepse sigurisht jemi përpara një rreziku, të cilin çdo organizëm, aq më tepër sistemi nervor, e percepton veten si të dobët për sa i panjohur është që ta përballojë, dhe deri këtu kemi frikën që sigurisht është e përhapur në popullat, por vërehen edhe reagime që na bëjnë të mendojmë se frika është e kaluar dhe kemi kaluar edhe në raste të panikut, siç ndodhi për shembull kur një pjesë e madhe e popullsisë vërshoi në supermarkete për të siguruar ushqimet, apo tani që mundohen që të vrapojnë për të siguruar maskat, dorezat, që janë patjetër masa mbrojtëse,
por që duke e egzageruar në sasinë e tyre, bëjnë që kjo gjë të pengojë të tjerët që t'i kenë edhe ata si pjesë e masave mbrojtëse. Pjesa tjetër e panikut që unë mendoj që është goxha më e dëmshme se këto që diskutuam më parë, janë edhe telefonatat e shtuara dhe meraqet e egzageruara, të cilat drejtohen tek numri urgjencës 127, duke bërë kështu që jo vetëm që të pengojmë ata që vërtet kanë nevojë në këto raste të marrin ndihmën mjekësore dhe këshillimet, por edhe në një konsum të gjithë personelit mjekësor që shërben atje dhe në një ezaurim duke i reduktuar ato në të gjithë çfarë ata duhet t'i shërbejnë vërtet kontingjentit më vulnerabël që janë në nevojë. Ka një perceptim se një grup mosh, le të themi relativisht e moshuar, e neglizhon situatën, e keni vënë re këtë dhe si mund ta komentoni? Në të vërtet vihet të re që është pikërisht kjo mosha më e rrezikuar që në fakt duket sikur nuk i bindet shumë këtyre masave që për të cilat rritet për herë me forcë dhe çdo ditë më shumë. Ky është brezi që vërtet e konsideron veten shumë të fortë, që në një farë mënyre ka parë edhe më keq, dhe këto janë zakonisht ato arsyetime që jepen nga ata, por që vërtet jemi ne që duhet i ndërgjegjësojmë edhe një herë tjetër për sa ato janë po kaq të brisht, sepse problematikat që ato kanë të shëndetit, të gjitha ato problematika që në vite janë instaluar tek ata, por edhe vetë mosha ku forcat mbrojtëse janë disi më të brishta krahasimisht me pjesën tjetër të popullatës, duhet që vërtet t'i çojë brenda shtëpisë me kujdesin ton, sigurisht nga larg, jo nga afër, sepse dhe ne jemi një burim që mund t'i infektojmë dhe gjithmonë duke mos i mohuar dashurinë, kujdesin nëpërmjet telefonatave apo nëpërmjet mesazheve të ndryshme që ne mund t'i çojmë, qoftë me ushqimet që mund t'i ofrojmë apo me çfarë ato kanë më dëshirë të kenë në këto ditë për të kompensuar sadopak dhe mungesën që i krijojmë ne. Po këshillojmë që të evitojmë lëvizjet që po cilësohen si të tepruara, po ndërkohë një pjesë të rëndësishme të kohës gjatë kësaj periudhe dhe në vijim do të na duhet ta kalojmë në banesat tona me fëmijët, zonja Reli, si duhet sillemi? Vërtet, kjo është një pyetje e cila kërkon një përgjigje të kujdesshme, sepse vetë ne të vendosur në këto kushte jemi lehtësisht irritueshëm. Kështu që padashje mundet që këtë irritim tonin ta transmetojnë tek fëmijët. Kështu që kujdesi fillimisht duhet të nisi pikërisht nga sjelljet tona. Pjesa tjetër që duhet të bëjmë është që këta fëmijët na konceptojmë edhe të na konceptojnë edhe një herë tjetër si mbrojtjen e tyre, le të bëhemi kësaj radhe edhe shokët e tyre, të marrim pjesë dhe të organizojmë lojra të bukura dhe argëtuese për ta, ti kontrollojmë shumë mirë përdorimin e celularëve, të televizionit, që jo vetëm të mos ekspozohen shumë ndaj lajmeve që kanë të bëjnë tashmë me ngjarjet që kanë lidhje direkt me këtë virus, por edhe ti afrojmë atyre emisione që i kënaqin, kukullat e veta, filmat që ata pëlqejnë, të bashkëbisedojnë në telefon me bashkëmoshatarët e tyre, duke i minimizuar sadopak të lloj asocializimit të cilat kushtet na i imponojnë të gjithë ne tani. Mediat kanë detyrën të informojnë, zonja Reli, po ndërkohë ka kaq shumë media sa që nëse do të mblidhet i gjithë informacioni i prodhuar gjatë një dite është shumë, le të flasim si sasi. A keni një mesazh dhe për mediat?
Mediat duke parë çfarë bëhet në realitetin ton, pra kudo ka masa kufizuese, është shumë mirë që dhe ata t'i kuptojnë në mënyrën e tyre për të seleksionuar sa më shumë informacionin që tashmë popullata duhet marri, të kem parasysh që është vërtet një popullat shumë fragjile, e sa po dal nga tërmeti dhe aktualisht e përballur me një tjetër sulm, kështu që t'i reduktojmë të paktën sulmin informativ dhe të japim mesazhe që vërtet janë të domosdoshme për to, por dhe mesazhe qetësie dhe entuziazmi që sigurisht nuk do të mungojnë, sepse brenda çdo të keqe gjendet gjithmonë një e mirë, varet nga lloji i këndvështrimit. Zonja Reli, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe minutat që na kushtuat. Faleminderit ju. Situata e krijuar nga koronavirusi ka vendosur në panik qytetarët, një pjesë e tyre kanë vrapuar në supermarkete për të blerë ushqime si rezervë, por jo të gjithë kanë mundësi të krijojnë stoqe të tilla. Kjo për shkak të të ardhurave të pakta dhe këtu përfshihen edhe pensionistët. Të moshuarit dhe individët me komplikacione shëndetësore janë më të rrezikuarit, por njëkohësisht edhe më të pambrojturit nga koronavirusi. Edhe në dokumentet e saj, qeveria e pranon se në pjesën ndërmuese pensionet e pleqërisë janë pamjaftueshme për të përballuar nevojat e përditshme, e jo më një situatë e jashtëzakonshme. Zyrat e postës shqiptare kanë qenë në dispozicion të qytetarëve që deklarojnë të dhënat e tyre për të marrë pensionin në shtëpi. Këto dërgesa monetare bëhen më pas nga postierët në terren. Frika për të dalë në rrugë është e madhe, megjithse për një pjesë domosdoshme edhe për të krijuar stokun e ushqimeve në shtëpi. Ja, ta si do marrë pensionin unë me shoqëri. Qa 300.000 marrë burë grua. Bëje sa pëjt ashtë, pa llogarit sa ilaçe që marrë me pare. Këto kushte janë, sa të bëjë. Po, i kam bë, nona. Ka dalë pensioni me blet gjitha? Po, sa kisha mundësi, nona, një diçka të vogël, sa për mos me qenë fare bosh. Jemi izolu brenda, me shumë izolu. Me ushqime, me gjitha, me këto medikamente, me këto lëngje, me gjitha, me këto... Sa familjarë jeni në shtëpi? 3. O, kemi marrë ca, pa hajde, mos e prapës mund të kemi marrë. Ju mjafton ndoshta pensioni për të kryer ato... Me ca kurcime, kështu të na mjaftoj. Pjesa më e madhe e familjeve kanë zgjedhur ditët pas konfirmimit të prezencës së virusit për të frekuentuar marketet, furat e bukës dhe farmacit, por shumë të moshuar janë të varur nga njëra anë nga data e pensionit dhe nga ana tjetër nga të ardhurat që ata marrin. Kushte të vështira, por që duhen shfrytzuar maksimalisht për të përballuar izolimin. Kapacitetet e bashkive për të përballuar koronavirusin nuk janë të mjaftueshme. Kreu i ekzekutivi i shoqatës së bashkive Agrona Xhimali deklaron se pushteti vendor duhet të thjeshtoj procedurat në rast të emergjencash dhe shton se nevojitet një koordinim i mirë edhe me autoritetet qendrore. Bashkit nuk kanë kapacitetet të mjaftueshme për të përballuar situatën e krijuar nga koronavirusi. Drejtori ekzekutivi i shoqatës së bashkive Agron Xhimali deklaron se pushteti vendor duhet të bashkëpunojë ngushtësisht me ato qendror për zbatimin e udhëzimeve, duke shmangur burokracitë. Nuk i kanë bashkit kapacitetet e mjaftueshme, siç nuk i ka i gjithë sistemi qendror. Në fakt, dhe kjo çështja e ditës sot, ne humbëm pak, le të themi, në këndvështrimin tim një muaj kohë për të përgatitur. Insistoj që bashkitë kanë rolin e vetë shumë të rëndësishëm, sigurisht nuk them që ato duhet të mbajnë mbi shpatulla peshën e madhe, ato duhet të punojnë në pandërprerje dhe duhet të amortizojnë, të lehtësojnë dhe të eliminojnë procedurat burokratike. Sipas Xhimalit, autoritetet lokale duhet të fokusojnë shërbimet publike drejt parandalimit të përhapjes së kësaj epidemie, ndërsa apelon për kujdes të veçantë nga bashkitë kufitare. Duhet të ndryshojnë frekuencën e pastrimit dhe të menaxhimit të mbetjeve. Vëmendje jashtëzakonisht madhe
furnizimit me ujë dhe klorifikimit të ujit. Masat që duhet marrin bashkitë në këtë rast është të bashkërendojnë veprimet e tyre me policinë e shtetit, me institucionet dhe agjensitë rajonale të kontrollit, me agjensitë e shëndetit publik në rajon, t'i krijojnë të gjitha këtyre institucioneve qendrore. Bashkia duhet t'i krijojë lehtësira. Në rastet e konstatuara, bashkitë ku ka prezencë të koronavirusit janë 2 më të mëdha në vend, ajo e Tiranës dhe Durrësit. Besimtarët katolik nuk do të shkojnë në mesha deri në datën 3 prill. Dioqeza katolike vendosi përmes një dekreti anullimin e meshave si masë shtrënguese kundër koronavirusit. Bashkësitë fetare po ndjekin me vëmendje masat kundër koronavirus, një ditë pas vendimit të komunitetit musliman për të mos falur namazin dhe xhuman në ambientet e xhamive. Imami Ahmed Kalaja sqaron për Radio CNN arsyet e këtij vendimi. Ose për ditë xhumaje për shembull shkon numri për shembull në xhamin e Rrugës Kavajës deri në 3.000-3.500 njerëz, kështu që do të ishte me të vërtetë ndoshta një burim rreziku. Për këtë arsye është ndërmarrë ky vendim. Për këtë arsye sot në xhamin ton për shembull për herë të parë mbas 30 vitesh le të themi afërsisht nuk është falur namazi me xhamat në xhami, me xhamat do të thotë bashkarisht gjithë bashkë. Vendimi të komunitetit musliman i është bashkuar dhe Dioqeza katolike. Për Radio CNN Dom Gjergj Meta thotë se është pezulluar çdo veprimtari fetare deri më 3 prill. Ne jemi të vetëdijshëm dhe kemi bërë apele dhe sensi tonë të përgjegjësisë si barinj të kishës që të jemi në këtë moment në krah të njerëzve, sidomos atyre që janë më të dobët se ne, që jemi pak më të rinj, të moshuarit që frekuentojnë ambientet dhe komunitetet tona. Prandaj e kemi parë të arsyeshme dhe kemi dashur të bashkëpunojmë në këtë mënyrë duke shmangur të gjitha veprimtaritë që parashikojnë grumbullim njerëzish. Respektimi këtyre masave është përshëndetur nga kryeministri Edi Rama. Respekt për komunitetin katolik, që vendosi të anullojë të gjitha ritualet kishtare, duke dhënë një mesazh kuptimplot për të gjithë popullin shqiptar. Edhe nisja e të martave të shenjta të shëndojt që mbledhin nga të 4 anët 10 mijëra besimtar, këtë herë nuk do të bëhet në truallin e bekuar të kishës së Laçit, po në tempullin e shpirtit të çdo besimtari. Faleminderit. Presidenti Meta ftoi qytetarët që të mos krijojnë panik dhe të ndjekin shembullin e tij duke dhuruar gjak për fëmijët në nevojë. Kreu i shtetit mbështeti masat e qeverisë ndaj koronavirusit dhe tha se të gjithë duhet ndjekin këshillat e autoriteteve. Presidenti i Republikës Ilir Meta siguroi qytetarët se ka kryer më shumë se një herë testin për koronavirusin dhe ka rezultuar negativ. Me qetësinë se nuk është prekur nga COVID-19, ai u përgjigj thirrjes së qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut, duke dhuruar gjak në ndihmë të fëmijëve talasemik. Qytetarëve u kërkoi të ndjekin shembullin e tij. Mos bien pre e panikut aq më tepër, që ky është një proces tërësisht i garantuar, është një proces tërësisht i shëndetshëm dhe në këtë mënyrë duhet ta vijojmë atë aksion, sidomos pse takon gjithë vullnetarëve të dhurimit të gjakut, të cilët janë të qëndrueshëm. I pyetur nga CNN se si i konsideron masat e ndërmarra nga qeveria deri më tani për të frenuar përhapjen e koronavirusit, presidenti Meta i mbështeti ato dhe kërkoi që të zbatohen urdhrat e autoriteteve. Duhet të gjithë përqendrohemi tek mesazhet e autoriteteve të shëndetit publik, tek udhëzimet që jepen nga autoritetet shtetërore qeveritare. Duhet gjithë kemi parasysh t'i referohemi 127-ës, por ndoshta duhet parë mundësi edhe për në një numër tjetër përsëri për të përballuar fluksin kërkesat, sqarimet që kanë qytetarët. Për të diskutuar mbi situatën e re të krijuar pas pandemisë së COVID-19 dhe efektet e mundshme në sektorin bankar, Meta thirrri në takim guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Gent Seko. Guvernatori garantoi se banka është angazhuar të marrë vendime lehtësuese në interes të komunitetit dhe biznesit.
Deputetët socialistë të Komisionit të Shëndetësisë në Kuvend depozituan një kallëzim penal në prokurorinë e përgjithshme ndaj ish-kryeministrit Seli Berisha. Ai akuzohet për veprën penale të përhapjes së informacioneve të rreme që ngjallin panik, parashikuar nga neni 267 i kodit penal. Sipas socialistëve, Berisha ka përdorur faqen e tij në rrjetin social Facebook për të terrorizuar qytetarët duke shpërndarë me qëllim informacione false në lidhje me situatën e koronavirusit në vend dhe masat e marra nga autoritetet. Partia Demokratike ndërkohë reagoi duke akuzuar qeverinë se po përpiqet që të fusë në karantinë siç thotë të vërtetën dhe opozitën. Nuk ka kallëzim apo padi që mund të ndalë Partinë Demokratike të ngrejë zërin për sigurinë e qytetarëve, theksohet në një deklaratë Selis Blu, ku nënvizohet se do të vijojnë denoncimet e saj. Sipas PD-s, e vërteta është se qeveria nuk mori në kohë asnjë masë parandaluese ndaj përhapjes së virusit rrezikshëm. Në një kohë kur në të gjithë qytetet njerëzit janë dyndur nëpër supermarkete për të blerë rezerva ushqimore, në Kukës duket se qytetarët po blenë ushqime për ditën e verës dhe jo nga paniku i izolimit për shkak të koronavirusit. Qytetarët kuksian, edhe pse janë dyndur në supermarkete, duket se shkaku kryesor i blerjes së ushqimeve nuk është situata nga koronavirusi, por festimet për ditën e verës. Për ditë vere, shumë. Po, për këtë koronavirusin keni marrë masat? I kena marrë, nëse e në mundu. Për ditë vere, për virus. Jo, pa për ditë vere, po... Ndërkohë duket që qytetarët kuksian si të vetmen mas ndaj koronavirusit, është evitimi i udhëtimeve drejt Tiranës. Shoferët autobusëve e konfirmojnë këtë fakt. Po, ka ndiku lëvizja, ka ndiku tarave, që ka ndjeshëm. Shumë e do, se s'ka pas, është theksu mas, s'ka pas lëvizje. Gjithashtu edhe lokalet në këto ditë kanë patur më pak klient, ndërsa jeta në qytet vazhdon normalisht. Në kushtet kur çdo lëvizje po shkon drejt ndalimit dhe të qarkullimit për shkak të koronavirusit, temperaturat e larta i kanë njohur njerëzit në Durrës dhe në Vlorë që të dalin buzdetit dhe të shijojnë diellin dhe ujin. Temperaturat e larta të kësaj të enjte ka bërë që jo pak njerëz të sfidojnë masat kundër koronavirusit dhe të dalin buzdetit. Madje në Durrës dhe Vlorë nuk kanë munguar as persona që kanë bërë banjo dielli dhe janë larë në det. Për to, më e rëndësishme është të marrësh rrezet e diellit dhe atë që të ofron natyra. Paradita për shembull isha te tuneli. Kam motor rreth 7-8 minuta, se isha ujë ftohtë. Këtë punë kam 12 muaj viti. Po pas diell do marr diellin, do marr vitaminën D. Diku lexoj një shpreh të Pablo Nerudës. Vdes kush nuk rapon. Pas shpalljes së pandemisë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, presidenti amerikan ndaloi udhëtimet nga Bashkimi Evropian në një vendim të paprecedent për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Donald Trump kritikoi Europën se ka dështuar në zbatimin e masave të përshtatshme parandaluese. Europianët na sollën virusin. Me këto fjalë, presidenti amerikan Donald Trump justifikoi vendimin e paprecedent për të ndaluar lidhjet ajrore me Europën për një afat prej të paktën një muaj. Një masë e forcë por e nevojshme, tha kreu i shtëpisë së bardhë, i cili përjashtoi nga kufizimet Britaninë e Madhe, ku janë raportuar rreth 460 raste me virus. Trump tha se Bashkimi Evropian nuk ishte zbatuar masa efikase, ashtu si Shtetet e Bashkuara në luftën ndaj COVID-19. Bashkimi Evropian dështoi të merrte masat e përshtatshme të kufizonte udhëtimet nga Kina dhe zona të tjera të prekura. Si rezultat, një numër i madh vatrash të reja në SBA u krijuan nga vizitorë të ardhur nga Europa. Për të mbajtur larg nesh persona të tjerë të prekur, kemi vendosur të pezullojmë të gjitha udhëtimet nga Europa. Një urdhër presidencial i lëshuar më vonë sqaroi se vetëm udhëtarët nga 26 vende të zonës Schengen prekeshin nga kufizimi. Pjesa tjetër e vendeve europiane jashtë zonës së lëvizjes së lirë si Irlanda nuk preken. Fillimisht numri 1 i Washingtonit njoftoi se pezullimet do të aplikoheshin edhe ndaj sasisë së madhe të mallrave që vijnë nga Europa në SBA, por më vonë sqaroi se tregtia nuk do të prekej. Trump njoftoi gjithashtu planet për të siguruar miliarda dollar kredi bizneseve të vogla dhe i bëri thirrje Kongresit të miratoj masa lehtësuese për të zbutur efektin e koronavirusit në ekonomi, por ai u përball me kritika për reagimin ndaj krizës. Sipas demokratëve,
Ishte alarmante që presidenti nuk foli për mungesën e kiteve të testimeve në Shtetet e Bashkuara. Mbi 1130 persona janë prekur deri më tani nga COVID-19 në SBA, ndërsa viktimat janë 38. Bashkimi Evropian ndërkohë dënoi këtë vendim të presidentit amerikan për të ndaluar të gjitha udhëtimet nga Evropa për Shtetet e Bashkuara. Në një deklaratë përbashkët, presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel theksuan se përhapja e COVID-19 është një krizë globale që nuk është frenuar në asnjë kontinent dhe që kërkon bashkëpunim në vend të vendimeve të njëanshme. Bashkimi Evropian nuk pranon faktin që vendimi i Amerikës për të ndaluar udhëtimet është ndërmarrë në mënyrë të njëanshme dhe pas një konsultim, shkruajnë liderët e bllokut evropian në këtë deklaratë. Gjithashtu, ata theksojnë se Bashkimi Evropian po bën gjithçka që është e mundur për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Një reagim më të drejtë për drejtë, ndërkohë bëri zëdhënësi i Komisionit Evropian Erik Mamer. Bashkimi Evropian po ndërmerr veprime të fuqishme për të kufizuar përhapjen e virusit. Natyrisht, do të ketë hapa të tjerë në ditët në vijim. Të premten, Komisioni do të prezantojë udhëzimet e dakordsuara gjatë Këshillit Evropian për hapat ekonomik që do të ndërmerren. Në veçanti kërkohet fleksibilitet në takimet ballë për ballë brenda kornizës së Paktit të Stabilitetit dhe Rritjes, si dhe gjithashtu fleksibilitet brenda kornizës së rregullave shtetërore të përkujdesjes. Dikush u të shtit, çdo gjë është mirë, besoj. Mbi 1000 persona kanë humbur jetën në Itali për shkak të koronavirusit. Masat e rrepta të qeverisë nuk po funksionojnë pasi numri i infektuarve është rritur ndjeshëm. Në kundërpërgjigje të situatës, kryeministri Giuseppe Conte njoftoi mbylljen e dyqaneve, bareve dhe restoranteve deri në datën 25 mars, dhe sipas vendimit të qeverisë italiane do të mundsohen vetëm shërbimet jetësore. Izolimi plot i të gjithë Italisë nuk po jep rezultat në frenimin e përhapjes së koronavirusit. Mbi 15.000 persona rezultojnë të infektuar me COVID-19 dhe rajoni më i prekur vijon të jetë veriu i vendit, me Lombardin që numëron shumicën e rasteve. 189 persona humbën jetën për shkak të komplikacioneve që sjell ky virus i rrezikshëm, duke çuar bilancin total të viktimave në mbi 1000 në të gjithë Italinë. Këto shifra mund të ndryshojnë pasi mbi 1000 pacient të prekur nga koronavirusi janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Përballë kësaj situate dhe vendimit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë që shpalli gjendjen e pandemisë globale, kryeministri italian Giuseppe Conte njoftoi masa edhe më të forta për të frenuar vrrullin e COVID-19. Baret, restorantet dhe dyqanet në të gjithë vendin do të qëndrojnë të mbyllura, të paktën deri në 25 mars. Do të garantohen vetëm shërbimet kryesore si banka, posta dhe transporti. Edhe fabrikat do të qëndrojnë të hapura, edhe pse me masa të shtuara sigurie. Kryeministri garantoi se pas 2 javësh do të fillojnë të ndihen efektet e para. Nëse do të respektojmë rregullat, do të dalim shumë shpejt nga kjo emergjencë, tha Conte. Por pavarësisht thirrjes së Contes për të mos i msyrë supermarketet, qytetarët krijuan radhë të gjata për të bler ushqime. Një numër i kufizuar njerëzish lejohen brenda dhe atyre u thuhet të ruajnë distancën prej 1 metër, ndërsa zonat turistike mbeten të shkreta. Kina ndërkohë fillon rikthimin në normalitet, ndërsa të njëjtën u regjistruan vetëm 15 raste të reja me COVID-19 në të gjithë vendin. Pekini do të izolojë për 14 ditë të gjithë shtetasit e huaj, ndërsa rastet jashtëzisë sa vinë shtohen. Për Kinën, pjesa më e vështirë e betejës kundër koronavirusit duket të ketë marrë fund. Autoritetet shëndetësore njoftuan se numri i rasteve të reja me COVID-19 ka rënë ndjeshëm. Të njëjtën u regjistruan vetëm 15 raste në të gjithë vendin, ndërsa epiqendra e virusit, rajoni Hubei, raportoi vetëm 8 të tilla. Kjo është hera e parë që rajoni shënon një shifër ditore prej më pak se 10 rastesh. Në 11 mars, të gjitha rajonet në Kinën kontinentale raportuan vetëm 15 raste të reja me COVID-19 dhe 11 vdekje. Me ngadalësimin e përhapjes së virusit pas masave strikte të vendosura nga qeveria, autoritetet kanë filluar të lehtësojnë gradualisht kufizimet dhe bizneset, por i hapen. Pekini njoftoi se do të vendos në karantinë 14 ditore të gjithë udhëtarët e huaj që do të mbërrinë në kryeqytetin kinez, ndërsa rastet jashtë Azisë vazhdojnë të rriten. Situata më alarmante është në Europë, ku vatra kryesore mbetet Italia. Pas Italisë renditet Franca me një total prej më shumë se 2200 rastesh dhe 48 viktima.
Gjermania dhe Spanja numërojnë gjithashtu mbi 1.000 të prekur. 22 vende kanë mbyllur shkollat sipas UNESCO-s për të parandaluar përhapjen e virusit. Të fundit që ju shtuan listës ishin Irlanda dhe Danimarka. Sa i përket rajonit të Ballkanit, Greqia ka numrin më të lartë të prekurve, plot 99 të tillë, ndërsa në këtë vend është shënuar edhe viktima e parë. Bëhet fjalë për një 66 vjeçar, i infektuar në një tur fetar me autobus në Izrael dhe Egjipt. Burri vdiq në një spital të Patras. Kosova ka vendosur në fuqi masa të ndryshme për të përballuar emergjencën me koronavirusin, edhe pse nuk ka asnjë rast të deklaruar. Kryeministri Albin Kurti njoftoi pezullimin e mësimit në të gjithë vendin, ndërsa edhe ushtria është vendosur në gatishmëri. Nuk ka asnjë rast të konfirmuar, por Kosova është përgatitur për emergjencën e koronavirusit. Qeveria e drejtuar nga Albin Kurti aprovoi 11 masa që shërbejnë për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Vendimi është marrë në mbledhjen e fundit të ekzekutivit dhe përmbajtjen e tij e bëri të ditur kryeministri Kurti gjatë një konference për media. Ndërprerja e procesit edukattiv arsimor në institucionet arsimore publike dhe private në gjitha nivelet. Pra nga kopshti e deri në universitet, deri me 27 mars 2020. Me rekomandim që të lirohet njëri prind nga puna, kjo mos nuk vlen për punëtorët shëndetësor dhe për punëtorët në sektorin e sigurisë. 2. Pezullim i përkohshëm i linjave të udhëtimit ajror dhe toksor nga vendet me risk të lartë dhe të mesëm deri në një vendim tjetër. 3. Kontrolli obliguar i udhëtarëve nga ekipet mjekësore të QKMF-ve në të gjitha hyrjet-daljet e Kosovës me mbështetjen e policisë së Kosovës, të gjithë qytetarëve që vijnë nga zonat epidemike për detektimin e rasteve me COVID-19. Kurti i paralajmëroi pasoja për ata që nuk i përmbahen këtyre masave. Sa i përket eventeve sportive, tubimeve, koncerteve dhe konferencave, ato do të zhvillohen me dyert të mbyllura, pa praninë e spektatorëve. Ndërkohë restorantet, baret, palestrat, pishinat dhe klubet e natës duhet të ndalojnë veprimtarinë pas orës 23:00. Qeveria e Kosovës u bëri thirrje qytetarëve për qetësi, duke nënvizuar se nuk ka vend për panik, ndërsa ka vendosur në gatishmëri dhe forcat e sigurisë. Koronavirusi ka prekur edhe aktorin Tom Hanks dhe bashkëshorten e tij Rita Wilson. 63 vjeçari gjendet në Australi për xhirimet e filmit të tij të ri dhe është izoluar në spital në gjendje siç raportohet të qëndrueshme. Aktori fituesi i çmimit Oscar Tom Hanks dhe bashkëshortja e tij Rita Wilson janë prekur nga COVID-19 në Australi. Njoftimin e dha vetë aktori përmes një postimi në rrjetet sociale. Hanks dhe Wilson, të dy 63 vjeç, kërkuan ndihmë mjekësore pasi shfaqën simptoma gripi në Queensland. Tashmë janë të izoluar në gjendje të qëndrueshme në një spital të Australisë. Çifti ndodhej në këtë vend për xhirimet e një filmi mbi Elvis Presley ku Hanks është protagonist. Ndiheshim të lodhur sikur kishim ftohje dhe pak dhimbje trupi. Rita kishte ecë her pas here dhe gjithashtu temperaturë, shkruan aktori në postimin e Instagram. Protagonisti i filmave të njohur hollywoodian si Forrest Gump apo Shpëtoni ushtarin në Ryan, tha se do të informonin vazhdimisht botën mbi gjendjen e tyre. Do të jemi në vëzhgim dhe të izoluar për aq kohë sa do të jetë nevojshme, tha Hanks. Në vitin 2013 ai zbuloi se ishte diagnostikuar me diabet të tipit 2. Sipas ekspertëve të shëndetësisë, personat që vuajnë nga kjo sëmundje mund të përjetojnë simptoma më të rënda të koronavirusit. Dy futbollistë shqiptar drejt karantinës për shkak të koronavirusit. Talenti kuqezi Marash Kumbulla dhe kapiteni përfaqësues i Kosovës Amir Rahmani do të nënshtrohen testeve dhe masave shtrënguese për COVID-19. Shkak është bërë ndeshja e fundit në Serie A kundër Sampdorias. Lojtari i kësaj skuadre, Manolo Gabbiadini, është prekur nga koronavirusi dhe është vetë izoluar tashmë. Ai u bë rasti i dytë në elitën e futbollit italian, pas lojtarit të Juventusit Daniele Rugani. Sapo u konfirmua fakti se Gabbiadini ishte pozitiv, klubi i Hellas Verona ndërpreu aktivitetin sportiv dhe njoftoi se do të ndjek procedurat e nevojshme, duke nënkuptuar futjen e ekipit në karantinë, duke përfshirë edhe dyshen shqiptarët mbrojtjes Rahmani dhe Kumbulla.
Situata e emergjencës në vend ka bërë që edhe futbollit ndërpres aktivitetet, vetëm pak ditë pasi mori një leje të posaçme nga Këshilli i Ministrave për të zhvilluar ndeshjet e kampionatit me dyert të mbyllura, federata vendosi që asnjë ndeshje të mos luhet deri në një njoftim të dytë. Tani është zyrtare, ndërpritet edhe futbolli në Shqipëri. Sporti vetëm që kishte marrë leje të veçantë nga Këshilli i Ministrave për të vijuar aktivitetin me dyert të mbyllura, pezullohet. Vendimi është marrë me urgjencë pas mbledhjes së komitetit ekzekutiv në institucionin që drejton futbollin. Një situatë e pashmangshme duke vlerësuar gjendjen e emergjencës në vend si edhe vendimin për të mbyllur qarkullimin e mjeteve, përveç ambulancave, mjeteve të shërbimit shtetëror apo të atyre të transportit të mallrave. Masat ekstreme të kufizimit të qarkullimit, siç u etiketuan nga vetë kryeministri Rama, i bëjnë të pamundura stërvitjet normale, grumbullimet apo edhe paraqitjet e ekipeve në stadiume. Nisur nga përshkallëzimi i kësaj situate dhe duke ndjerë përgjegjësi maksimale për të gjithë personat e përfshirë në jetën futbollistike në vend, si edhe pas propozimit të Komitetit të Emergjencave në FSHF, Komiteti Ekzekutiv vendosi pezullimin e të gjitha aktiviteteve futbollistike. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë deri në një komunikim tjetër të Federatës së Futbollit, thuaj në njoftimin zyrtar. Pas pezullimit të kampionatit deri në një datë për të caktuar, Federata njoftoi gjithashtu se UEFA do të vendosë për ecurinë e aktiviteteve futbollistike ndërkombëtare ku edhe Shqipëria është pjesëmarrëse. Të martën pas mesdite, UEFA do të organizojë një videokonferencë me 55 federatat anëtare për të vendosur lidhur me ndërprerjen e kupave të Europës, miqësoreve të ekipeve përfaqësuese apo edhe shtyrjen e ndeshjeve të Ligës së Kombeve ku është angazhuar Kosova. Me këto pamje kemi mbritur në fund të ditarit të mbrëmjes këtu në A2 CNN. Ju kujtoj të klikoni a2cnn.com faqen tonë të internetit ku do të gjeni të përditësuar zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.